Të dhënat më të fundit të Ministrisë së Shëndetësisë flasin se numri i rasteve të reja pozitive me COVID-19 në regionin më të gjerë të Gostivarit, ku bëjnë pjesë edhe komuna e Vrapçishtit dhe Jomavrov-Rastushës, ka filluar të ulët, edhe pse situata në përgjithësi vazhdon të jetë serioze. Ngrishe nga java e fundit e muajit nëntor, ku kishim të regjistruar 408 raste brenda 7 ditëve. Java e pare nëntorit flet ndryshe. Vërehet një ulje e lehtë e numrit të rasteve të reja të regjistruara brenda një jave. Fakt, ky që duhet i gëzohemi të gjithë ne, se situata ka filluar të përmirësohet. Të dhënat e Ministrisë së Shëndetësisë tregojnë se gjatë javës së kaluar, duke filluar nga 1 dhjetori deri më 6 dhjetor, kemi të regjistruara gjithsej 286 raste të reja pozitive me COVID-19. Numri atyre që u shëruan brenda kësaj periudhe është 135, kurse numri vdekjeve është 9. Shqetësim në këtë situatë pa dyshim që e paraqet numri rasteve aktive. Aktualisht në tre komunat e lartë përmendura numri rasteve aktive mbetet 1121. Kujtojmë se që nga fillimi i pandemisë deri më sot në regionin më të gjerë të Gostivarit, numri përgjithshëm i të infektuarve ka arritur në 2841 raste. Numri atyre që kanë fituar betejën me virusin korona është 1609, kurse 111 persona kanë humbur jetën nga virusi SARS-CoV-2. Ndryshe, gjatë 24 orëve të kaluara sipas statistikave të sektorit për punë të brendshme të TOF, për mos mbajtjen e maskave mbrojtëse, përgjithsej 26 persona nga Gostivari janë lëshuar urdhëresa pagese për kundërvajtje, në përputhje me 96 nga dekreti për katës i qeverisë. Gjatë kësaj periudhe nga Inspektoriati Shtetëror Sanitar dhe Shëndetësor në rajonin e Gostivarit, për 154 persona janë përgatitur vendime të reja për izolim, kurse janë kryer kontrole tek 1047 persona të tjerë me vendime të tilla, dhe nuk janë konstatuar mos respektime të vendimeve paraprake, njoftojnë kështu nga sektori punëve të brendshme të TOV.